në letën e qëllimit që e tregon pala e Kosovës, bashkë me NATO-n, nuk vendosim pra taksa shtes, për pas ato që I ka aeroporti që në zakonshme për gjithë. Pra jepim status barabart Lufthansës në fluturimin e vetë nga Pristina në Belgrad, ose nga Belgrade në Pristinë, pa ndonjë diskriminim. Pra kjo është nuk ka të bëjmë me taksën 100%. The benefit of Kosovo is clear because we are opening an air corridor which was closed for 21 years. This is an important step. The other thing is that we are providing citizens of both countries an opportunity to travel, an opportunity to exchange goods, services, and also to use the airports of both countries. So I think it is a small step towards a major objective, which is the full normalization of the relations.